përgjigje. Pash fotografin tënde me papën, do më thuash dy fjalë për të. Po, transmitoni fotografit. Me papën jam taku dy vjetë e 93-shit, 94-shit. Dy vjetë jam taku me papën. Çfarë të tha? Pe herën e parë jam taku me një muaj. Si? Çfarë të tha, na trego pak. Me papa John Paul i dytë. Mhm. Na trego pak për bisedën atë. Atë papa jam taku me një muaj shkurt 93-shin. Ku ka qenë dita e smurve në Vatikan. Edhe i kam dhënë një vizatim që kam vizatuar një lule, një pul, një pem, një shtëpi. Edhe i kam thënë kja është për ty. Kur ja kam thënë kja është për ty, e prekon zemër. Edhe më ka dhënë bekimin, sa më ka pa të ecur me kom të mija. Ashtë mërkullu kur më ka pa të ecë, sepse nën Tereza ka kënë dora Zotit. Falenderojmë shumë Ardit që... Sepse i ka kënë nën Terezës 91-shin. Jo, të falenderojmë që e sollë edhe këtë histori, se ishte shumë e rëndësishme për treguar që janë të gjithë pranuar dhe janë të gjithë mbështetur dhe duhet që të gjithë që të integrohen shoqëri. Teodor, të falenderojmë shumë për intervistën edhe për Arditin që e sollë mes nesh. Faleminderit edhe Marigonës gjithashtu, ne miq, ndërkohë mbyllim programin për ditën e sotme. Faleminderit shumë që qëndruat me Good Morning Albania.